Ngjarjet e janarit të vitit 1999 morën vëmendje të madhe ndërkombëtare, sepse gjatë atij muaji në tërë territorin e Kosovës u vranë gjithsej 181 persona, nga të cilët 106 ishin civil, shumica e tyre shqiptar. Fshati Rogovi i Hasit në komunën e Gjakovës kishte rreth 500 shtëpi. Situata ishte e qetë dhe askush nga banorët nuk ishte larguar nga shtëpitë e tyre. Me datë 29 janar 1999, rreth orës 5:20 të mëngjesit, Gjevdet Berisha së bashku me dy nipat e tij nisën për të hapur lokalin që gjendej tek treku afër Urrës në Rogov. Pas pak, te lokali ndalet një vetur. Ishte komshiu Rifat Berisha bashkë me Milazim Shalënsi dhe Halit e Arben Gashin. Ata kishin ardhur për të kërkuar ndihmë sepse në shtëpinë e Milazimit ishin disa pjesëtar të UÇK-s të plagosur, të cilëve u duhej ndihmë urgjente mjekësore. Ata i kërkuan Gjevdetit furgonin për t'i transportuar. Ai pranoi që t'i dërgojnë pjesëtarët në një bazë të UÇK-s që ndodhej jashtë fshatit. Nga 18 persona që ishin aty, 5 ishin të plagosur ndërsa vetëm 3 ishin me uniformë dhe të armatosur. Kur po i afroheshin Urrës, Rifati vë në re 3 veturat të cilat kishin dritat e ndezura dhe po vinin në drejtim të tyre. Ai ndalët dhe lajmëron të tjerët. Ata merren vesh që Gjevdeti të rri dhe të shohë se çfarë janë ato vetura, ndërkohë që Rifati me furgon të shkojë në shtëpinë e Gjevdetit. Pak minuta pasi furgoni u fut në oborrin e shtëpisë, aty arrin forcat policore serbe dhe sjellin Gjevdetin duar lidhur dhe të rrahur rënd. Kur policët shohin furgonin për plot njerëz, ata drejtojnë armët dhe hapin zjarr. Nga shkëmbimi i zjarrit vritën 15 pjesëtar të UÇK-s dhe një nga policët serb. Pasi ndalën të shtënat, forcat policore serbe bashkë me përforcimet ushtarake që kishin ardhur në ndërkohë, fillojnë bastisjet në fshat. Të ndarë në grupe, policët futën së pari në shtëpinë e Gjevdetit. Aty pan vetëm gra dhe fëmijë, të cilët i detyruan të mblidhen në katin e dytë të shtëpisë. Gruan e Gjevdetit, Nezmien, e godasi në kokë me kondakt të automatikut, kurse nënën e Gjevdetit, Bahrien, e rrahin rënd, duke ia thyer brinjët dhe dorën. Në të njëjtën kohë, policët futën edhe në shtëpinë e familjes Morina, nga ku marrin me vete Rustemin me 3 djemtë e tij, Selmanin, Muhametin dhe Nysretin. Ashtu vepruan edhe në shtëpitë afër. Në familjen Kryeziu ata morën Brahimin, ndërsa nga shtëpitë e familjes Shala morën Ademin dhe Rifatin. Pak para orës 10 të mëngjesit, në shtëpinë e Zymber Shalës, policia sjell Ademin dhe Rifatin dhe bashkë me Zymberin i fusin në odën e shtëpisë së këtij të fundit. Rreth orës 11, Nezmia sheh nga dritarja e katit të dytë policët që i rendisin trupat e pajet në obar dhe pranë secilit vendosin armë. Një orë më vonë në vendin e ngjarjes arrin vëzhguesit e misionit verifikues të OSBE-s, të cilët nuk ishin lejuar të hynë në fshat që nga ora 7 e mëngjesit. Ata fotografojnë dhe incizojnë trupat e pajet, nga ku kuptohet që atë ditë në odën e familjes Shala u vranë 4 persona. Kurse në oborrin e shtëpisë së Gjevdetit u vranë. Aty mbetën të vrarë edhe 15 pjesëtarët e UÇK-s. Dhe pjesëtari i policisë
Me urdhër të gjykatësit hetues, trupat e pajet u dërguan në institutin mjekësor për obduksion. Pas procedurës e identifikimit nga familjarët, civilët e vërar u varrosën më 7 shkurt 1999 në varrezat e fshatit, ndërsa 15 pjesëtarët e UÇK-s dhe pjesëtari i policisë u varrosën secili në vendlinjjet e tyre në kohë të ndryshme.